Barduli si një punëdhënës i ri që e krijoi ndërmarrjen e vet, gjithmonë ka pas suksese. Ka punësuar shumë bashkëdetarët tanë. Bardulin edhe si fëmijë mbajmë, ishte i gjallë, ishte aktiv. Rekas njihemi të gjithë, na. Si karakteristikë veçanti, njihet nga shkaku i gjyshit, ka qenë një ndër blektorët më të mëdhenj në Rekë. Barduli nga fshati Zhush u ka ndihmuar mjaft studentëve, mjaft punëtorë të cilët u ka bërë leqe ndrimi këtu në Itali. Shumë jo mbe lumtur, po 30 vjetë e kusur borë në këtu më duke më mirë. Kjo është gurorja e Bardhul Durmishit, emigrantit nga Maqedonia e Veriut, që erdhi këtu në rrëz të Alpeve të Italisë, ku ndërtoi kalanë e tij të biznesit, të përpunimit të një guri të rrallë, aq të preferuar në të gjithë botën. Është një rrugë e gjatë suksesi, sa e bukur, paqe dhe e mundimshme. Bardhuli është një njeri që e një mirë kultin e punës. Kjo është zona që ne kemi ble private dhe ky proces nga maqineria që pritet gurin si bazë kërkesës të klasifikimit, ky është karku tash në këto thasë, ky material shkon në Kosovë, në qytetin e Prizrenit të Kosovës. Dhe kështu ka shumë klasifikime si bazë kërkesave të klienteleve në gjithë zonën e klienteleve në gjithë botë. Kemi bletë mbi 20.000 metra, ndërsa punohet prej 6.000 metrave, mirë se malore kemi mbi 20 metra e tonë prontë private. Mali joti është? Mali joni është, folim për 20.000 metra, kupton, jo gjithë mali. Kurse këtu kemi një projekt që këtu të laborator që të hapet edhe një pjesë i thomin e pjacale dhe të bëhet e të... Nërsa këto jonë maqinerit dhe guri si mbas ngjyrave dhe klasifikimit të atyre. Bardhul Durmishi lindi në Zhush, në krainën e Rekës, në të njëjtën krainë ku lindën dhe shumë shqiptar të tjerë, të cilët u detyruan të largohen në mërgim nga pamundësia e një jete normale, me kushtet elementare, si rrugët, ndriçimi, shkollimi, uji, gjë që mendja njerëzore në historinë e kohës së re, në mes të Ballkanit të gjelbëruar, as nuk do ta perceptonte dot. Gjyshi jam që ka pas katër tuf dele, ka pas punëtor në kohën e ati, dhe një pjesë të konsideruës të malit korap, ku i ka pas baktin, të është kontribuës i gjithë shoqërisë së Rekës së Japrme, po mos folasim edhe për çështjen shqiptare. Me gjithë bukuritë natyrore, krajina e banuar dikur me shqiptar, për hir të së vërtetës, quhet e harruar. Tre migjallaret e mi dhe baba jem në vitin 76 ku e kanë bërë dhe shpijat ato negostivare dhe kanë filluar dhe largimi nga ato fshatrat, nga trojat tona. Gjithandej arsyet ma shumë politike dhe ekonomike, nuk ka pas as shëndetësi, as dycione, as nuk ka pas as gjë. Sot fshati është edhe jetojnë ndoshta dy vetë, dy familje, edhe është një mjerim dhe shkatrim total që më vjen me të vërtet është shumë për të qajtu në të fshatë. Si gjithë fshatra tjera të Rekës të e përme.
Zhuzha, fshati i Stërgjyshor, i protagonisti ton, ka një farë ngjashmërie me prallat. Aty jeta baritore ka pasur dikur lulëzimin e vet. Por planet dashakeqe kundër shqiptarve të regjimeve të dikurshme, ndonse jo aq dikur, e arritën qëllimin e tyre. Dal nga dal, shqiptarët braktisën fshatrat e Rekës, duke zbritur në fillim në qytetin e Gostivarit, e më pas u shpërndar në përbot për një jetë më të mirë. Edhe babai i Bardhylit ishte një nga të shumtët që mori rrugën e gjatë të mërgimit. Migjallaret e mi, njëni është Aslan Durmishi që ka qenë në komunën e Tarnicës, ai ku kanë ndihmuar dhe shumë shqiptarë që kanë integruar në diaspor, ku kanë marrë në kohën e viteve 70, 60, ku kanë marrë dokumentacionit për punësimin në Gjermani. Kurse dhe Migja tjetër në Bit Durmishi ka qenë mësuesi i dytë në fshatin Tanush që kanë dhënë mësim shqip në ato. Kjo është shumë një mburje e madhe për çështjen e jonë të Rekës e Epërme, se neve na kam pas edhe shpërndarje nga feja se atë ortodokset je kam bo në anën tjetër si slab, dërsa neve muslimave na kanë mohuar diçka si në rëzhimin e atëhershëm të kohës, atëhershëm të slavit. Bardhulin e njohë që nga fëmëria së Rekës, njifëmi gjithë, na. Mirë po, si karakteristikë veçanti, njëhet nga shkaku i Gjyshit, ka qenë një ndër blektoret më të mëdhej në Rekë, Gjyshi. Edhe njëhin gjithë Reka gati se Gjyshin dhe familjen e Bardhulit, edhe një familje e madhe, numerikisht familje e madhe është familja e Bardhulit. Si blektor kanë qenë edhe ma se thonë, ekonomikisht kanë qëndru ma mirë. Ato dhe mikpritja ka qenë më e mirë se ndoshta më të varfërit atë nga jo. Gjyshi jon ka pas një kali kuq me një balosh mball. Atëherë ku ne gëzoheshim atëherë kushta marrë kalin, shkonë deri te Sharra. Edhe prej aty pricim autobusin që shkojmë në Gostivar. Gostivari prej aty ka qenë mbi 30 km, 33, 32, tash nuk e di. Mirë po në këmbë çdo ditë kush ka qenë prej Gostivarit te Sharra. Prej Sharrës ka shku në Zhush 7 km në këmbë. Para mendoni ju se kohrat e vështira ku të shkojsh në dimër, ose në natën, në malin, ose ashtu, kjo ka qenë jeta e dikurshme që neve na çoi. Tre migjallaret e mi dhe baba jem në vitin 76 kanë bërë dhe shtëpiat ato në Gostivare dhe kanë filluar dhe largimi nga ato fshatrat, nga trojat tona. Ne duheshim shkolla, mësim, libra, ndoshta dikush duheshin që ne të ngelim në fshatrat si të mjerë, si ku nevojtje primitive. Ende dhe sot jetojnë njerëzit në primitivitetin e dikushëm. Kemi qonë 20 antarë në atë shpinë e Zhushnjës, dhe baba jeme dhe 2 migjallarët e mi, që ato kanë punu në Gjermani, ja, ato u shpërngulen nga halli, kanë qenë të obliguar që të shkojnë që fëmijët atyre që të mësojnë, që të zhvillohet pak me kulturën e sotshme. Ne vitet 8 dita pam që sa çka është jeta, zhvillimet e kohës që vinin. Ishte në zënë si mirë, mësonte, edhe unë pse jam më i madh se ai, po e shifshe rezultati që kishte ai shkonte përpara. Mirë po edhe aty në Gostivar, kur filluam ne, grej 8 vjeçares, shkuam, fillova unë në shkollën ekonomike vitin e parë dhe aty fillon të prasnej edhe ajo e rëzhimit slav që neve në thë nga detyron të që t'i ndroni paralele që mos të mësohet Shqipe, të mësohet në Magjuën Macedone, e kështu mirë po dikush në e pranon të, dikush se pranon të nga ne Shqiptaret. Dhe rëzhimi ishte i atil që në herë që dikush edhe i vendonëshin pik, dikush e ka pas edhe traditë të babe, se patriotizmi, shqiptarët, flamurin e kështu ka qenë atëherëshën kohë. Rasti parë ka qenë që mu me tekët që ne në ndimën e parë ishim një profesor në ekonomike në Macedonishtë dhe ajë ne mu me tekët që rinjëm e një vajzë
shoqe klasë me një bankën e parë dhe ai profesori thoshte erdhi koha që shqipja mos flitet në për shkolla maqedonishte. Atë un pak si u ceka në atë kohën atëherë dhe i rash bankës derisa dada jeme më ka lejtë në shqiptar. Un duhet shqipën mos ta harroj. E, kisha një para përjashtim të Sadik Sadiku, kryetari shkollave në atërshem në kohën e komunizmit. Dhe prej aty a i thë largohu ma mirë se vëdit kanë vendun pika, vazhdo shkollën në Varazhdin, shkollën në Varazhdin si kamerie, mas ne në opati në vitin 83-84. Në shkollën në Kroaci dhe Kroaci vazhdova jetën takova me njërës të Kosovës, studenta aty dhe grumbulloshin çështjen kombëtare, çështje pak aty dhe... Në vitin 86-87 u ndodhi dhe u shku mushtar, u shurtar isha me dëvërtet i mirë dhe mas nejme vëndë si shofer tenku edhe vazhdum jetën si shduhet. Mas ushtris të këne ishte, se thoshte sa të vi letra gjallit për ushtar, tashti prindit e mi duheshin edhe të martojnë edhe kjo ndodhi në 86-87. Në kanë martu prindit. Si më ka dhonë baba ashtu, ngostivarje tova. Po mirë, ndejma unë jam ma kur, martova unë i vjeraje me shkaj në Gjermoni, më la mu vetë aty. Baba i jem, Hajrulla Durmishi dhe nona Ajshe, ishin të kunder që unë të marë gurbet. Baba i jem që 36 vjetë punonte në Bajerni në Leverkuzës, dhe aj kishte atë qëllimi që unë të studioj të mësoj dhe të mos të i largohem vend linjes. Dhe një 5 vjetë në gastival pa burin, burin punon të në Itali, unë rinja ma qa. Prindi jem existonte që o do të marrish edhe gruen me vete, ose mos shkoj gurbetit. Kjo është që aj vetë ishte i dëshpruese, të është gjithë jetën unë ja dedikova gurbetit e pa familje pashtu, po nuk duha dhe... Si i bërë një letra të erda, ko? Në Itali fillim punova kamarjer, pas ne i punum buqësin, tokat, ashtu gjë, edhe tu në Trento me guroret fitohet pare mirë. Ne ishim në grupi i parë që erdhëm këtu në guroret që të punojmë, Bardhulli dhe shumë qytar qërë që erdhëm bas nesh, erdhëm tek ne këtu, edhe fillon të punojnë këtu, edhe ne si njëshim si për para, se në 11 maj, në 91-shin, unë hapa firmen teme, dusha të bëhem si punëtor autonom, artizan. Nga jo që mu më shtyti aty që thoshe, pse ne mos bëjmë diçka që marim hapat ma për para, që të shkojmë pak ma në zhvillim. Ajo më shtyti mu se, jo se unë i kam qenë njëndër matë menqmit, ose njëndër matë rezikushmit, por, si të tek ne thonë friga i runë vëneshtat, unë e mendojtë edhe nëse më nuk shkonë mu puna, kam babajnë që ishte pak ekonomi, kishim pak ekonomi ma të shëndoshë dhe babajnë punonte në Bajenin Leverkuze dhe nëse më shkonë keqë, të isha fëmija jeme do të mbjetojnë se kam prindë. Filova një aktivitet me dëvërtet të fështirë, mirë po edhe korajos kam qenë si në ato koha. Me Bardhul Durmishin, unë e për erë të parë jam njoftuar në vitin 1990, diku ke muaj maj, përshkak se Bardhili veç ishte i ardhur në Itali, edhe ishte në komunën Qembra, në luginën e Qembrës, në punën në sektorin e gurit, në minjera si përfaqësore. Pikse pari, kur erdha une në maj të vitit 1990, për her të parë kam shkuar te banesa e Bardhulit dhe Bardhulit më ka ofruar një ndihmë shumë të madhe dhe më pranoj bashk me Eshtref Osmanin të qëndroj disa dit deri sa të sistemojme dhe të gjej një punë. Pra, ndihmë e pare, Bardhulit ka qenë pikërisht edhe njoftimi në atë kohë kur kam ardhur nga Dibra në luginën e Qembrës në Itali. Kontributi i Bardhul Durmishit në diasporë dhe në vendin e origjinës, humanizmi i tij trashëguar nga familja, gjeti një teren edhe më të gjerë këtu në Evropë. Mbi 100 shqiptar e familjar të tij i legalizoi dhe i ndihmoi të sistemohen në krahinën e Trentos.
Si cili si kishin zarë, vinin aty, i ushqenja, i mbadnja, i lajnja, petkat, gjithë krejt ju bënja une. Nuk punojnja, bona gjallin, a nizun atë punoj, mas i morën fëmija. Kur filova unë si autonom, gjdo vit bënja nga 7-8 leje ose 10 leje punësimi që vinin nga Macedonia këtu, dhe ajo me kashtytin që të ndimoj se gjyshi jem malim të gjithmonë thoshte nëse tjepet mundësia gjdo popli të Rekës ose në përgjithësi shqiptar, është mirë të ndimoj. Investimi për aktivitetet kulturore, për ruajtjen e traditës, janë gjithashtu në fokusin e ti. Në përmjet shoqatës Iliria, ku së bashku me emigrantë të tjerë, bashkë themelues, a i ndimoj për botime librash, formimin e grupit folklorik Korabi, themelimin e fondit për vendlindjen, manifestime kulturore, si dhe hapjen e klasave në gjuhën Shqipe. Na formuam një shoqatë, Iliria Kombëtare, kom shfrytzu shpesh zyrën e Bardhulit, shumë zemërgjër, na ka qenë gjithmonë afër, edhe është një ndër kontribusit ma të mëdhenë në ato fonde, ekonomikisht. Unë kam punuar me gurore, që 35 vjetë që punuar në gurore. Unë ishë arkatari i shoqatës pari Liria që punuar. Bardhulli ishë çdo herë në ndim të shoqatës. Qish në fillim, kur është themeluar shoqata shqiptare e kulturore Iliria në luginën e Qembrës, në Qembrën, në 2004, Bardhulli ka qenë antar i shoqatës dhe ka dhënë gjithmonë kontribut. Por sot, në që se përmendim të gjithë kontributin e Bardhullit që ka dhënë në shoqatat, unë mund t'ju cek disa. Bardhulli ka dhënë kontributin e vetë në gjatë kohës të luftës, mjeti financiare. Në vitin 2001, këtu përveç shoqatës Liria, është themeluar një shoqat tjetër e quetura Miq, shoqata Miq të Universitetit të Tetovës, që kemi e krijuar për të ndihmuar Universitetin në mënyrë financiare. Unë kam qenë kryetari i kësaj shoqate. Bardhulli gjithmonë ka qenur i gatshëm edhe ka ndihmuar në mënyrë financiare. Bardhulli ka ndihmuar edhe shoqata të tjera, për shembull sot kësaj dite në qoftë se flasim, ka një shoqatë e shqiptarëve nga Shqipëria, quhet shoqata Rinia në një qytet Riva del Garda, gjithmonë ka dhënë kontribut. Ka një shoqata Beslidhja në Rovereto, ka dhënë kontributin e vet. Ka shoqata Teuta në Trento që ka dhënë kontributin për ngritjen e bustit të Skënderbeut, sepse në Trento është ngritur edhe busti, një plakë me emrin e Skënderbeut. Bardhulli ka dhënë në mënyrë financiare edhe kontributin e vet. Do me thanë, në të gjithë rastet ku ka pas nevoj, Bardhulli ka qenë i gatshëm gjithmonë, jo vetëm të ndihmon, por edhe në mënyrë financiare ka dhënur kontributin. Për të përmendur, unë diku ka viti 2018 kam botuar një libër për shqiptarët në luginën e Qembrës prej momentit prej 1988 deri në 2008 që kanë ardhur i pari person që ka ardhur deri në 2008. Bardhulli mund t'ju faleminderojmë se ka qenë një kontribues edhe në mënyrë financiare në botimin e librit. Pra përgjithsisht Bardhulli aty ku ka pas nevojë gjithmonë ka dhënë kontributin e vet. Në aspektin kulturor asnjëherë Bardhulli nuk ka munguar në këtë aspekt. Ne në fshatin ton Zhushët organizuam vetë prej diaspore këtu tek ne në Trentino dhe në vend në Gostivar, u organizuam që të çojmë të paktën udhën që të shkojmë në fshatrat tona, që neve as shteti, as politika, as kush nuk e ka ndihmuar në këtë aspekt që ne të zhvillojmë ato. Unë për qefin tim si individ, kam dëshirë që të bëja tje një vilë, t'ja loa emnin e stërgjyshve dhe rënjeve të mija. Mirë po, jonë kushtet të atile që ne dy herë e mendojmë për të vëpru. Edhe diçka për Rekën e Epër, edhe ajo më shtynë të mu që kur tha Ismail Murati në takimet e Rekës që të bëja tja jo, edhe prandej jonë edhe aty ndoshta sponsori general deri në kohet e sotshme. Përveç asaj, Bardhulli ka pasur edhe vajzën e vet që ka luetur në grupin e valeve. Unë kam qenur si udhëheqës, si koreograf, kam pregaditur grupin e valeve.
vajza e Bardhulit ka qenë dhe Bardhuli gjithmonë ka dhënë kontributin e vet gjithmonë në shoqatën. Bardhuli është edhe ndihmon në gjitha mënyrat, për çdo, edhe për të mirë, edhe për të keqe. Te Bardhuli paraqiten edhe nëse neve për fat të keq na ndodhin edhe raste e vdekje, dashje gjithçka. Çdo kush paraqitet te Bardhuli, ai ndihmon ato për të shkuar të mirë. Në mënyrë të veçantë, ai ndihmoi student shqiptar që shkolloheshin në Itali, sepse Bardhuli e di mirë që pa arsimimin nuk mund t'i qëndrosh përballë civilizimit. Unë vim nga Reka e Epërme, nonën e kam nga fshati, nga vim Bardhuli, nga fshati Zhush, kurse për punën që ka kry që 30 vite, në mërgim kam dëgju fjalë si student në atë kohë, si nxanës që shumë Bardhuli nga fshati Zhush u ka ndimu mjaft studenteve, mjaft punëtorë të cilët u ka bërë leqe ndrimi këtu në Itali, të cilët sot e kësaj dita ato shumica jonë jetojnë, punojnë, veprojnë këtu. A jom bi 15-20 studenta, tashme nuk jom i sakt me numri, që kam bajt dokumentacionin në sigurime që aty në dokumentet mos të prishen edhe sot. Mburëm me ato se dikush është doktor, dikush është edhe kjo është ajo qëllimje. Në luginën e qembrës, nga viti 1990 që kemi ardhur ne shqiptarët nga Maqedonia, deri në vitin diku 2007 kemi arritur të jemi diku mbi 1000 antarë punëtorë, mbi 400 familje me fëmijë, diku në gjithë fshatrat e Luginës mbi 1000 persona ka pasur. Si ndërmarrje pune në gjithë sektorin nga ka pasur mbi 200 ndërmarrje. Comincia a tagliare tu, comincia a tagliare. Vai, bravo. Bravo, Cici. Ne kemi pas 24 punëtor, ne kemi pru këtu 107 palë letra që kam bo unë me garancione, që me leje punësimi që kanë artë nga Maqedonia, po edhe nga Shqipnia. Dhe unë jam Zamiri nga Shqipëria, jam një punëtor e firmës Reka, kam vite që punoj këtu. Ne ndihemi mirë, jemi një skuadër që punojmë kështu reciproke. Shefi, ne si punëtor japim maksimumin edhe ndihemi mirë. Bardhuli është një imprenditor i vërtet, ne ndihemi si shpinë tonë këtu. Kemi vite që njihemi edhe si person, edhe si firmë. Sot kemi edhe vendin ku kemi edhe mbi 20.000 metra mal edhe mbi 7-18 punëtorë të risot që punohen, jonë njerës të shqiptarë tonit, ka kines, kemi ja Marokan, kemi të Pakistanit, kemi të ndryshem dhe kjo është vazhdimi jonë, ne punojmë me gjithë botën. Nga këta masiv shkëmbor, Bardhul Durmishi siguron gurin e rallë me nuancat të ngjyrave naturale dhe pasi e përpunon në ndërmarrjen e tij, sipas kërkesave të blerësve, e shpërndar në tërbotën. Aty janë tre fshatra, vendi quhet Albiano, ku ka edhe mens. Ajo Albiano është kodrat më të madhe dhe firmat më të mëdha që është estradimi i materialit nga kodra për materialin porfido, që është një material që nuk gjendet në gjithë botën. Kaldrëmi në shtëpinë e bardhë në Amerikë është shtruar nga këta gurë. Katedralja e famshme e Spanjës, po ashtu. Kaldrëmi i muzeut mesjetar në Katar, e rrugë të tëra të shtruara në Barcelonë e të tjera. Njësoj materiale që jonë pak më të mëdhoja dhe klasifikohet në materiale.
Fai vedere che come si taglia lì il materiale, in che spessori è tutto. Material shkon për në Francë, aty ku hecet treni dhe vendohen këto në mes shinave. Ja, këtu janë shumë llojesh që ne i klasifikojmë. Vje gjithmonë shpesh shi këtu? Po. Tu si jemi në Alpët e Dolomitit, shiu ne kemi shumë më shpesh. Ai gjithashtu bashkëpunon me firma gjigande në të gjithë Italinë. Ndërsa një pjesë e rrugëve në Trento dhe qytetëzave përreth janë të skalitura me kaldrëmin nga guroria e Bardhul Durmishit. Sono tagliati bene alla fine. Sono tagliati bene, come ho 10-10 mi sa che questi non... Lumëtëria më e madhe jem jau se sot une shtroj për vendin tem, qoj materialet ku Prizreni sot shtrohet me gurët e mi, kurse prish një pjesë e Prishtines, ka qonë me gurët e mi Lezhë, që është shtruar para 4-5 vjetësh. Kisha dëshirun që një pjesë të në qytetin tem të ashtroj me kaldërm, që gjamin e saate në qendër të Gostivarit, kemi investuar mbi 100.000 euro. Bardhul Durmishi, gjatë jetës dhe aktivitetit të ti, numëron shumë vlerësime dhe mirënjohje. Por vlerësimi me i veçant është Makart nga vëndi originës, Macedonia, e cila është një përligje simbolike e aktivitetit të ti të sukseshëm, humanizmit dhe ngritjes të imajit të shqiptarit në Itali e më gjërë. I vetëmi shtet që jep këto gjëra për diasporën në Balkan. Ne kemi edhe Kosovën, që mund kanë dhënë një certifikat veterani Kosova, mirë po, për kështu njerëzit që japin këto shembla është një gjo shumë me mirë për diasporën, kupton se ka njerëz që me të vërtet ja vlejnë që tu ipet diçka që të shënohet që me të vërtet njeri ju ka punu. Bardhul Durmishi me të shoqen sollën jetë dy fëmijë, Musadien dhe Mexhatin, të cilët u rritën këtu në provincën e Trentos, rrëzmalit magjik. Ai punoi fort për t'i siguruar familjes dhe vetes një jetë komode. Unë punoj me vena, kam reprezentoj dosa kantina me italiane dhe ekstra dhe të Frances dhe botës. Dhe punoj, shkoj në për lokale, në për restorante, hotel, kretë në grupin e Horeca dhe shesin në provincën e Bolzanes. Kam zanën e Bolzanes, shkoj me makinën, jam pësillës. Kam qef ti diferenciohen pak bizneset, që të kish ma pak risk. Ndinja është shqiptar, amo se beti jam i lindu në këtu në Itali, ndihem më shumë si italian. Nuk kam, si të tham,
kur shkojmë shembull në Maqedoni, në Gostivar, në vendlinjen e babis të mamit, nuk do kultura nuk i kam une si të vendit. Cër, nëse do në të kryosh familje, është necesar të kish gruaj shqiptare. Shumë jo mbe lumtur. Shumë. Zoti u dhash sa pashën sytë. Shumë e knaqën jo. Bardhuli me të birin kanë filluar të zgjerojnë biznesin e tyre edhe në fushat të tjera. Por nga dhënimi i tij më i madh, është shpirt madhësia dhe njerëzorja, si dhe dashuria e pandryshueshme për vendlindjet. Unë si Bardhul, Trentino nuk kisha ndru me askën tjetër përveç se me Zhushnin.